Sot po diskutojmë programin e qeverisë pas 50 ditë të zgjedhjeve të saj. Në fjalimin tim do të ndalim vetëm në disa pika ekonomike të këtij programi. Tek pika 1.2 e ashtu quajtur arrinkëmbje ekonomike, ndër të tjera do të parashtroj disa pyetje. A ringjallet ekonomia e shkatëruar si pasojë e pandemisë me rritjen e pagës minimale në 250 euro? Sepse në tërsinë e programit parametra të tjerë matës nuk ekzistojnë. Si në paragrafin e parë, ashtu në një pjesë të tekstit më poshtë thuhet, dalja nga pandemia shihet si mundësi e re e rimkëmbjes ekonomike. Nëse është kështu, kur dhe si do të sigurohen vaksinat për të filluar rimkëmbja ekonomike? Nga kjo del qartë se aktiviteti i parë ekonomik i qeverisë duhet jetë kontrata për blerjen e vaksinave. Dhe mendoj që edhe duhet dhe është veprimtari ekonomike kontrata e vaksinave. Pika 3. Ndër të tjera programi qeverisë trajton edhe problemin e kreditimit bizneseve, prodhuese. Si do të kreditohen këto? Me çfarë kushte? Në çfarë afati? Në çfarë shumash? Asnjë opsion konkret në program nuk ekziston për çështën e kreditimit të bizneseve prodhuese. Pika 4. Në një pjesë të programit qeverisë thuhet: Qetësi, ju lutem deputet, se po flet zotëriu. Rikthimi në punë i atyre që kanë humbur vendet e punës në kohë të pandemisë. Përsërit një tatë pyetje. A mund të rikthehen në punë ata që kanë humbur vendet e punës pa kalu pandemia? A mund të kaloj pandemia pa u siguru vaksinat? Nëse po, si? Kur? Në çfarë mënyre? Dhe në këtë situatë dhe në këto kushte e vetëm ja shpres mbetet që pandemia të kalon duke i lutur Zotit. Pika 5. Është paraparë themelimi i fondit sovran. Por janë dhënë informacionet pakta se në çfarë baze ligjore, çfarë baze financiare, çfarë baze planifikuese do të bëhet ky fond. Po ashtu kanë mbetur pa përgjigje në programin tuaj qeveritar, nga të sigurohen mjetet, për çfarë periudhe, në çfarë shumash, në çfarë relacioni do të ndikohen dhe do të ndikoj në valorizimin e aseteve të Trepçes, Kekut, Postës, Telekomit. A do t'ju falen, a do t'jepen kredi, apo në çfarë forme do të bëhet valorizimi i aseteve me subvencionet e qeverisë, apo në çfarë mënyre tjetër. Si të shihet këtu, nuk kemi asnjë studim para prak për valorizimin e aseteve këtu në ndërmarrjeve publike. Nuk dihet sa është koha atyre, kur duhen kryer të studime dhe me çfarë metode. Nëse bazohemi në programin e qeverisë ku prej 50 faqesh na erdhen për 50 ditë, atëherë studimi, valorizimi i ndërmarrjeve dhe studimet si dhe afatet do të zgjasin me dekada. Në program është paraparë dhe shurja KP-s. Ky proces ka shumë pikpyetje, juridike, financiare, sociale. Në rend të parë duhet të ndryshoj legjislacioni i cili buron nga kushtetuta në këtë pikë. Përveç ndryshimit legjislacionit, ju nuk keni asnjë analizë konkrete për programin tuaj të arshëm të AKP-s dhe aseteve të saj. Atëherë, i nderuar zoti kryeminist, a dini se në procesin e shurjes të AKP-s janë mbi 20 milionë në dhomën e posaçme të gjykatës supreme në proces? Janë rreth 3 milionë në gjykatën themelore të Kosovës. Janë 1.6 miliard euro të kreditorve që presin të trajtohen me ligjin e AKP-s. Po çka do të ndodhë me 20% dhe shumë pyetje tjera ju presin dhe duhet të japni përgjigje para se të merrni vendime të tilla mjaft të dyshimta dhe të rrezikshme për ekonominë e vendit e veçanërisht për asetet e AKP-s që janë pronë shtetërore. E këtu ju them që edhe me emailin tuaj ku keni ndërprerë veprimtarinë e AKP-s keni shkelur ligjin sepse AKP-ja i përgjigjet kuvendit, jo qeverisë. Megjithatë, është temë që do të debatojmë në seanca të tjera. Ju keni proklamuar shumë dhe gjatë fushatës, por edhe në program që do të zvogëloni qeverinë, do të zvogëloni edhe agjencionet pavarura. Nga kjo që kemi paranesh sot të shkruar nga ju, është krejtësisht e kundërta. Po ja rikujtoj, kryeministër, po krijoni fondin sovran, po krijoni bankën zhvillimore, po krijoni agjencionin zhvillimor, po krijoni fondin për inovacion. Natyrshëm rrjedh pyetja,
apo zvoglohet qeveria, apo rritet qeveria me këto institucione, apo rritet, apo zvoglohen agjencionet e pavarura. Në program keni paraparë dhe formimin agjencionit zhvillimor, i cili do të bëj harmonizimin e politikave sektoriale qeveritare me sektorin privat dhe publik. Shtrohet pyetja logjikshëm, çka i duhet kjo agjenci sot Kosovës? Pse ekziston qeveria, kabineti qeveritar? Pse ekziston Ministria e Ekonomisë? Pse ekziston Ministria e Financave? Pse ekziston Agjencia për promovimin e bizneseve? Pra, apo centralizohet i gjithë spektri agjencionit pavara në kodrë të një tutele të kabinetit qeveritar, apo cilë është përgjigja në këtë rast? Në pjesën e zhvillimit e ndërmasis dhe inovacionit, pika 9, edhe këtu kemi përthuishet njëtën situatë, vetëm kryimin e një fordi për inovacionit dhe ndërmarsi. Atëherë, pse të kryohet këj fond kër e kemi bankën zhvillimore? Pse duhet shuar Ministria Inovacionit dhe të kryohet një fond për inovacionit? Vërtet e pa qartë, pa shqerim, asë në program e asë në logikë. Në kuadrë të sektorit të energji dhe minjerave, krejtësisht janë retorikë dhe pajde zhvillimore. Si ko mundësi që nuk jep një asë një përgjigje për sektorin e energjisë, si ko mundësi që nuk jep një asë një përgjigje për sektorin e minjerave, si ko mundësi që nuk në treguat se qka do të bëni me minjerat e Strezovqit, Goleshit, kromiteve Gjakoves, minjerave të Boksitit, Voljakut, si nuk në treguat qka do të bëni me zonat e interesit Plumzingut, si nuk në tregua që ka të të bëni me zonat e interesit niklit, kromiteve, kështu me radhë. Si nuk në tregua në programin të uj asë një fjallë për minjerat e përmbytrat, Ajvaliz, Badovësit, Kishnicës, që shumë ofër kërë qitetit i kemi, dhe shumë i këni proklamu për emblematikat e sektorit mineral. Kur dolim të pjesa tjetër e radhës, problematikat e mjedisit, planifikimit dhe infrastrukturës, për kundra saj që vje ketë që ministri dulë, për i kthehem asaj që debatum ma heret. Sinqerisht, ka plan hapsinor për parkun e Bjeshkëve të Nemra. Ka plan hapsinor. Nëse ju ka ndodhë, si kur me rastin e negociata, si ju ka ndërzu kajt letrat, unë nuk e di, po ka plan hapsinor. Dhe ekziston saksisht e definuara çështjet e planifikimit për parqet nacionale. A respektohen është tem tjetër. Pra, të pjesa infrastrukturës, ndëruar kryeministër, pasi që ministri nuk është këtu, keni bëni veprim që nuk e gjejmë në rajon. Fuzionimi i Ministrisë e Infrastrukturës me mjedisin, bie ndesh konceptualisht, bie ndesh profesionalisht, bie ndesh ligjërisht, sepse janë koncepte që e luftoj njëra tjetërën, janë të kundërta. Dhe që ka ndodhë më shumë, janë spakut 5 ligje bazike të planifikimit hapsinor, të mjedisit që binë ndesh me infrastrukturën, dhe këtë do të balafaqoni. Nuk ka projekt ndërtimor që ndodhë që brenda një shtëpije administrative fillon investimi, fillon projektimi, studimi, fillon ndërtimi, pranohet projekti dhe arkivohet që kryhet brenda një institucioni. Dhe sot të gjitha projekte ndërtimore, infrastrukturore, janë në një kulum. Duhet ndryshu spokut 5 ligje ose kena shumë konfliktet hopta të interesit brenda lojt që mund penalizohet kolegu që du ljashtë dhe sinqerisht të respektoj. Pra, mërë në një rrugë që u thirë shumë që duhet jë ndërtu paleje, edhe nëse jë ndërtu. Sot, a i pa u penalizu vetë, nuk ka mundësi me njështë një projekt infrastrukturor, sepse ajtë duhet me morë leje nga vetë vetëja ti, nga natyra, nga problemet e mjedisit, nga problemet e ujtë. Një kom ure nuk më në ndërton pa morë leje, dhe ajtë duhet me dhonë vetit leje, se s'ka ku i merë, se i ka fut krejt në një kulum. Pra, ligji natyres, i mjedisit, i ujrav, i porqeve, e pengoj ndërtimin e infrastrukturës rrugore, kryeministër, keni bo gabim dhe duhet paket ligjesh me i harmonizu ose do të penalizohi dhe do të infrastrukturë. Dhe shkatërohet mjedisi kështu, sepse mund të kesh përdojrë një autoritetin kër i keni brenda shqetullës, por atëherë do të kemi degradim të skaj shumë mjedisorë, nuk do të kemi transparencë,